Olha, é basquela turbina a teixa. Se topa aqui o for, há já tu posto e basquela. Olha, se eu escapar, está mal. Qual dia? Casa eu que tinha, qual dia? Eu me caboche de presarene. Caboche está a ti? Já caboche de primeiro corix. Primeiro corix já tem alto, ok. Já gone para nem muia, como tinha, como dei em alto, está a ti moia. E di, me të shu. E jena vetë me hyve ato, që shikoj ju kam bjarë një naj klubi fluturus, ata, që shikoj? Paraglaj. Po, po, që shikoj janë një naj, si jo i njohën ka bash. Uka, po. Jo, islami. Je, islami, je, islami, islami, jo, po një. A me folë pak. Fali, je, ka dhe. Pak më livdove për fund teshat komptare, kom në një vetë një intervjist, që to bo në një termim për shu. Që se këta krejt të qizin? Anë janë, e ka në tonën këtë tonë. Edhe, njoni tha, burë, o nan, ka jetha që ka boshit për zrenit. Tha, për shkam në ole, tha, të bëj një foto, shkam mërë lakmi, tha, në vesh komptare. Kajtë Serbia, tha, shka pas qëtë më konë shqiptarë me vesh komptare e me në gjygishtin. Shkolla ja dha gol. A te bënaj fotografi. Shkolla ja dha gol, anë mikit. Gol në Karonda, që shtoj që e mashtira, që shtoj që ashtoj në. Nani, edhe unë e vetë, thash, e ti kush jetë, e më profesor. Thash, mu më atomike pra në mikë, shkolla. Avdyl Ram Gega, fshatit ka bashkë për zajnë. Allah, për të ta një fshat mirën. Mirë se ke arë, ljumë nësit këna pritë. Po, Arion. Po, ja ku më bëhë me mytë, ja më ka bëhë mytë djallin 99%. E fitova luftën me sakit. Djali ka pështu. Djali ka pështu.